Veç rritjes së pagës për administratën, Komisioni i Ekonomisë ka votuar rritjen e pagës së deputetëve, ministrave, kryeministrit, zëvendës kryeministrit, kryetarit të kuvendit dhe presidentit të Republikës. Drafti të qeverisë për rritjen e pagës së kreut të shtetit ju shtua dhe një propozim i deputetëve që prek pagat e ligjvënësve dhe antarëve të kabinetit qeveritar. Me vendimin e miratuar në Komisionin e Ekonomisë, paga e një ministri do të jetë rreth 345.000 lek bruto, nga 181.000 që e ka sot, ndërsa e një deputeti, 330.000 lek bruto, nga 158.000 lek që është aktualisht. Edhe për këtë propozim, socialiste demokrat bashkuan votat. Kemi bërë ndryshimet 0925, 0925, 075, zëvendës kryetari, zëvendës kryeministri 0775, ministri 075, deputeti 073, 045 të gjithë antarët e bordeve, duke i njësuar të gjithë. Atëherë, kush është dakord? Të gjithë dakord, kundra, një. Më herët, ministra e financave Delina Ibrahimaj tha në Komisionin e Ekonomisë se rritja e pagave për deputetët dhe ministra do të bëhet në një moment të dytë. Por kjo deklarat krijoi përplasje mes deputetëve të opozitës dhe ministres Ibrahimaj. Çështja është këtu, ju tani vini këtu në këtë komision dhe kërkoni deputetëve të kuvendit të Shqipërisë që të aprovojnë rritjen e rrogës për të gjithë, përveç se për veten e tyre. Të gjithë. Praktikisht, ju po thoni që rrogat tona dhe deputetëve janë absolutisht të parëndësishme, mund të marrin më pak se një drejtor në ministrin tuaj, më pak se një këshilltari juaj, sepse shumë më pak. Kështu që ju të po thoni tani, ju, se kjo, unë, mua, në, me sa kuptoj unë, kjo është një të vini këtu dhe të ofendoni të gjithë. Qëllimi është, ka qënë, që reforma të përfundonte dhe më pas të përcaktohej paga e ministrit deputetëve. Deputeti socialist Erjon Braçe shpreu shqetësim për diferencën mes rrogës së titullarit dhe rrogës së punojësit në shoqëritë aksionere, teksa tha edhe se pas rritjes së pagave të administratës duhet të ketë edhe një reformim të thellë që rritje pagë të marrin ata punonjës që kanë rezultate. Kemi diferencë shumë të madhe nga rrogat e drejtuesve të këtyre korporatave apo ndërmarrjeve tregtare, shoqërive tregtare. Me rrogat e punëtorëve të tyre. Në ky është një problem shumë i madh. Po të marrim sot ndërmarrjet e sektorit energjisë elektrike, drejtuesit, bordet, dhe po të marrim pastaj elektricistët, faturuesit dhe çdo kënd tjetër që është pjesë e kësaj ndërmarrje, diferenca midis rrogës titullarit dhe rrogës së punëtorit shkon me disa herë. Projekt ligji për rritjen e pagave për administratën dhe propozimi miratuar në Komision për rritjen e pagave të deputetëve dhe ministrave pritet të kalojë të njëjtën për votim në seancë plenare.